Përshëndetje të gjithëve. Dhe në fillim fare dua që ti falenderoj me një shprehje shumë të ndjerë të mirënjohjes të gjithë ata që u angazhuan në organizimin dhe në realizimin e konkursit të Matë Gjus Shqipe për nxënësit. Dhe ky është një falënderim që lidhet me një ndjesi befasie për jetë vërtetës që unë personalisht përjetova nga niveli i konkursit dhe nga fakti që duke parë të gjitha ata nxënës të konkurojnë në këtë lëndë jo të lehtë, aq më tepër kur ata jetojnë në kushte dhe një presioni të llahtashëm kundër gjuhës shqipe, kundër drejtshkrimit gjuhës shqipe, kundër artikulimit të kujdesshëm gjuhës shqipe si rezultat i rrjeteve sociale. Ju shtem sinqerisht se mendova që ka ende shpresë, ka ende shpresë që gjuha shqipe i mbijetoi barbarisë së këtij shekulli, e cila kërcënon gjërësisht gjuhët në tërsi dhe kërcënon gjërësisht rënjët dhe të rënjët e njerëzimit në përgjithësi. Në vitin 1972, dhe për ta lidhur me nxënësit, unë aso kohë isha në klasën e dytë fillore, Eqrem Qabej ka publikuar një ese mbi origjinën e fjalës Shqipëri. Dhe për gjithë ata që njohin, është një ese e gjatë, që nisë ka hartat antike të Aleksandrisë, janë të parat që vendosin Albanoin dhe Albanopolisin e lartë në hartë dhe përfundon me manastirin. Por aty në atë ese, Qabej shkruan, Shqipëria ka pasur shumë emra, por gjuha ka qenë gjithmonë një. Përsa i takon emrit Shqip, Shqiptar, Shqipëri, Shqipni, ky emër, shkruan Qabej, mbetet me gurë të dyshimt. Mendime ka që të ketë dalë nga emri i Shqipes, duke e pasur pra Shqiptarët emrin e tyre prej këti shpendi, qysh në kone Skënderbeut, duke e vënë në lidhje me anë tjetër këtë emërtim me fjalën e Plutarkut, që Piroja pas fitores që kori mbi Makedonët, u kremtua me epitetin Shqiponjë. E me gjitha të, ne nuk kemi munguar asnjëherë që të kontestojmë deri dhe Qabejin e madh në kërkim të nxjerrjes prej të shkuarës të një lavdije që në fakt, për hir të vërtetës, do të na mjaftonte ta kërkonim dhe ta mbanim fort tek e vërteta dhe jo tek fantazit dhe deliret e të sotmes. Dhe sot, ky kuvend kombëtar i gjuhës shqipe, i cili mund të duket modest në formatin e vet, por është përmbajtësor për disa arsye të rëndësishme. Në përvjetorin e 116 të ditës së miratimit të alfabetit Shqipes në Kongresin e Manastirit, lidhet edhe me një moment jashtëzakonisht të rëndësishëm që është një moment kur Shqipja bëhet faktikisht edhe përmes
kësaj date të veçantë, një përkatësi e përbashkëve të gjithëve ne. Një përkatësi